em 2023, që është pak ma e lartë shifra. Shpenzime komunale, po të njëjta, si kanë llogarit këto, dhe në kanë qitë një shifër për 31.500 euro. Mendoj që ma tje për ka domenu pa u shalë. Dhe në pikën 2, ku thuhet saktësisht që revitalizimi i urës duhet të bëhet me gjitha elementet për cilëse që i ka pas ura para vitit 1998.